Shkaku i dytë. Marrëveshja ndërmjet njerëzve të çudëzimit buron nga poshtrimi i tyre, ndërsa kundërshtimi midis njerëzve të udhëzimit buron nga dinjiteti dhe nderi i tyre, sepse me qenë se edhe vetën dynios, njerëzit e dhan vetëm pas dunjos, njerëzit e çudëzimit dhe të shkujdesurit nuk mbështeten tek e vërteta dhe realiteti, ata janë të dobët dhe të poshtruar. Për shkak të poshtrimit të tyre, ata kanë nevojë të rrisin fuqinë e tyre dhe për shkak të kësaj nevoje, ata përqafojnë për zemërsisht ndihmën dhe bashkëpunimin e të tjerëve. Me gjithë se rruga që ata ndjekin është që dhëzimi, për sëri ata arruajnë pajtimin e tyre. është sikur ata ta bënin pafesin e tyre në formën e adhurimit të së vërtetës, që e tyre në formën e sinceritetit, ateizmin e tyre në formën e solidaritetit dhe hipokrizin e tyre në formën e pajtimit, dhe kështu arrinë sukses. Sepse sinceriteti i vërtet, madja dhe përhirtës e keqes, nuk mund të dështoj në arritjen e rezultateve, dhe qëfar dhe që kërkoj njeri me sinceritet, Zotit do të ajeb të ati. Sa për njerëzit e udhëzimit e të fesë, djetarot fetar dhe ata të cilën ndjekin të arikatin Sufi, me që nëse ata mbështetin të kë e vërteta dhe realiteti, dhe gjithë se cili prejtyren në rrugun e se vërtetës me ndonë vetëm për kënaqsin e mbështetësit, apo kryuasit të ti dhe beson në ndihmën e ti, Ata gjenë dignitet shpirëtëror e fisnikëri nga pikrisht rruga atyre e besimit. Kur ata ndjenë do bësi, ata nuk thejnë nga njerëzit por drejtuan e mbështetën të egzotit Gjeleshonuhu dhe i kërkojnë dimë ati. Për shkak të ndryshimit në pikpomja, ata nuk ndjenjë dë një nevoj rale për ndimë e dikujt, pikpomja të cilit në dukje e kundërston atë të tyren, dhe nuk shikojnë nevoj për marveshja unitet. Në të vërtet, në qoftë të se kokëfortësia dhe egoizmi janë të pranishme, njerë ju do t'a imaginon të vetë vetën të jetë i drejtë, ndërsa të tjerët që kanë pikpamjet të ndryshme me ato të tijat, imaginon të jenë të gabuar. A të herë përcarja dhe rivaliteti marrin vendin e harmonisë dhe të dashurisë. Kështu, sinceriteti dëbohet, bohet, dhe funksionit i prishet. Tani vetëm i mjekim për pasojat e rënda të kësaj gjendjeje të frikshme për bënd nga nënd urdhëresat vijuese. Të vepruarit pozitivisht, do me thënë të vepruarit e njeriut vetëm si pas dashurisë së ti për rrugën e ti, duke e shmangur armiqësin dhe i pikpomive të tjera, duke mos i kritikuar ato, duke mos ndërhyr në rrugët dhe dijet e tyre, do me thënë të mos nga trojët as pak me ta. Të bashkuarit brenda islamit, pavarësish nga pikpomja veçantë, dhe të kujtuarit e atyre lidhjeve të shumë të atë unitetit që në gjallin dashuri, vëlazëri e pajtim. Të zbatuarit e parimit të drejt të sieles që ndjekësit e gjdo pikpomje të drejt kanë të drejt të thonë, rruga, pikpomja ime është e vërtet ose më e mira, por jo se vetëm rruga ime është e vërtet, asë që vetëm rruga ime është më e mirë, sepse kjo nëmë kupton shfuqizimin ose përgënjështrimin e të gjitha rrugëve dhe pikpomjeve të tjera. Marja në konsiderat se bashkimi me njerëzit e së vërtetës është njërin nga shkoqet, endimës hujnore dhe njërin nga burimet e dignitetit të lartë të fesë. Ruajtja e drejtsis dhe e të drejtës me krijimin e një personaliteti kolektiv dhe kjo do të realizohet duke u bashkuar me njerëzit e së vërtetës për të bërë qëndres nda njerëzve të qodhzimit dhe të sështrembërës të cilët e mbrojnë me gjelozi dinakrin e personalitetit të fuqishëm kolektiv të tyre që buron nga solidariteti i tyre. Dhe pastaj, të kuptuari se gjdo që ndres individuale, sa do e fëqish të jetë, do të shpartaloj për bol ati personaliteti kolektiv të qëdhëzimit. Qëllimi që të mbrohet e vërteta nga sulmet e gënjeshtrës. Braktisja anefsit dhe egoizmit të ti. Heqja dorë nga koncepti i gabuar i vetë krenaris, braktisja e motiveve të smirës, rivalitetit dhe ndjenjave të papërfillshme të nefsit. Me këto nëntë pika, sinqeriteti do të ruajë dhe funksioni i ti tij do të përmbushej plotësisht. Shënim. Madje vërtetot në një hadith të sakt profetik se Muhamedi a.s. ka thënë, në fundin e botës besimtarët e vërtet, krishterë do të bashkon me pasuasit e Kur'anit dhe do të luftojnë armikun e tyre të, të përbashkët, pa fesinë. Gjithashtu në fundin e botës, njerëzit e fesë dhe të vërtetës do të ndjejnë nevojën për të bashkuar me sinceritet, jo vetëm me vëllezërit e tyre, por edhe me besimtarët e vërtetë dhe shpirtërorë kristian, duke i ndërprer përkohësisht debatet dhe polemikat për pikpamjet e kundërta, me qëllim që të luftojnë armikun e përbashkët agresiv, ateizmin.